Teza e vetëvrasjes normalisht që zbe sfumon ngritjen e heroit dhe të përmendores në formën e një kishte, pra, atë fshatë shndrimin në një vend pelegrinazhi për agimin e artë në Shqipëri. Gji, tani, po, po ndodhin shumë gjëra edhe në Greqi. Ju jap di lajmin e fundit që Nikos Kotzias është thirrur në Prokurorinë e Përgjithshme të Athinës për nxjerrje sekreti shtetëror që nxori intervistat që Shqipëria i ka falë 12 milje të detit. Zotën kjo. Shqipëria duhet të thrasi dhe bushatin për nënshkrimin e që i kemi falë 12 milje detit. Pra, bushatin thotë që nuk e kemi nënshkruar. Ministri Jashtë nuk pranon që kemi në shkuar. Jo, mund ta kenë thirrur për ato këtë këtha për lekët. Do filloj vetim një vjeqire. Ok. Ta mbaroj pak një tia të mëse. Ok, falimderit shumë. Ok, lava. Falimderit të rinë dhe të tullën. Po, këkja. Pra, teza e vetëvrasjes i zbe këto. Të dy palët nuk janë të interesuar për vetëvrasjen. Tani, kjo tezë ngrihet se na ka qefi ne që aty të mos ketë një lapidar për kacifën, jo më zotëri se ta thash një fillim. Dhe baza është ekspertiza që bën ti, se zemra është kaq dhe s'mund ngulet dy pluma, apo ka në i prov shkencore, sepse këtu nuk mund të flasim në hava. Ka disa gjera përveç kësaj. Ndaluar, thot para ka disa gjera përveç kësaj, ti e shojnë të e gjitha. Rego, po pra, ka disa gjera. Çfarë provash ke, ka, ke pse nuk ka dalë? Na çojnë ke vetvrasje, sepse pra, nëse do ishte vetvrasje, këmbët e personit të vrarë do gjendeshin dy gjoja kalashnikovi. Ka janë gjetur më shumë. Dhe duhet të